Unë jam femën, një, dy gru. Gru. Po. Kush me ti për shembull ty? Edhe qysh te lyp ta jepi, unë. Jo, unë s'kam nevojë me ma dhon, se unë e kam krye të me ma dhon. Jo, jo, me ta dhon, jo, kështu. Fjalë që pi fol ti, dup, dup, dup. Ta qysh e lyp ta jepi. Ja, unë e kam vetëm grujen teme. Mos u mundo ti mua, e di ke një Alba, a ti çka ta fjolla? Ta qysh e lyp ta jepi. Unë e kam vetëm grujen teme, nuk kam nevojë të. Po, mu? Mu! A pas kanë lupa? Mu, mu, hajde. Hajde, bën të bën, hajde. Mu, hajde, jo. Ta qysh e lyp ta jepi. Hajde, lop, se lop je ti. Unë e ma jep. Unë e kështu në muhabet, çka ke të folën, mos i ngatërro senet, mos i ngatërro senet, mos u mundo ti mu, mos i ngatërro senet, mos i ngatërro senet. Qysh e lyp të e gjonë, se edhe ki me gjithë. Qysh e lyp edhe ki me gjonë. Ky mëre, ky foli, unë e fola. Qysh e lyp ta jap. Po de? Oj qik, qysh të lyp, qysh të falsh, qysh të falsh. Ne di po se përdorë e që. Ne kam ujores po ma jep, ama na i kina një herë muj. Nëse kalon ajo data, do të marrë data tjetër, kjo di. Po pse i afrohesh në fytyrë atëherë? Mu, jo pa, hajde jo pa. Edhe i afrohesh në fytyrë. Çka? Jo pa, jo pa. Fjala, ja jap edhe të afrohet në fytyrë. Çka do thotë ajo? Qysh e lyp ja jap edhe të afrohet në fytyrë? Hajde. Po, qysh e jemi? Qysh të lyp, qa ki me folur nuk më ta thonë fytyrë. Verita, Edhe e shumë interesant. Bravo, Fjolla. Po, se ki. Bravo, Shko puno, puno. Shko laj, shko laj. A, Fjolla, po të bjen hak. A, Shko laj, që po prekish? A di që, që dalesh me? Që është e? Ti as me lyp zden. Vetëm të... Ti as me jau lyp zden femna. Ja, si ja lyp Se ti jam mater. A mos guxoj? Po s'de mi ja lyp, që ajo s'di që shta ka vonën. Kush? Gruja jote. Ja, kjo është e rëndë. A, e rëndë vëlloj. Amater je ti. Ajo, ej, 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 hajde këtu, hajde këtu. Amater je. Ama problemi se ato nuk ka... Amater s'ke. Ajo është vetëm për një burrë. Qa me bo tash? Amater, për një burrë s'ka rëndësi. Pa ajo është për një burrë. Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi ajo. Njerëzillaku Po, po. ka njerëzi për... Po, cili është njerëzillaku? Jo ti, qyre. Jo ti. Cili? Amater! Po, bre, qa me bo? Ajde, amater! A pse po ma prekish grujen këtu? A? Pse po ma prekish grujen këtu? O, kush ta jep ty mje, o, kuku për ty që atë ka gjithë. Pse po ma prekish këtu grujen? Kush ta jep ty ti as me lyp s'din, ec tash Po ti. s'di, unë s'kam nevojë me lyp, se unë e kom shku qysh ka thënë feja dhe kombi. Si kom ndrru si ti. E shmu bre, Qa me bo? sot dush ndrrojna na, qa po ta ty? Sa i ki ndrru? Ajde, qa po ta një Sa i dyre? Ku po ta një mërë Qysh tyre? flet për grujen teme Ku këtu? po ta- A ti pi përkrah këto? O, ti zotni! Qysh? Qysh flet për grujen teme këtu? Mjera gruja jote, gjyna. Shiko, flet për bashkëshortën time këtu. A është e logjikshme kjo? Gjyna, gjyna. Ha? Edhe po thot, nuk e di qysh ta ka, nuk e di qysh ta ka dhënë. Ato më të gruaja. Molli, molli. Shiko, a është në rregull kjo sipas teje? Më thuaj do që. S'duhet përmendë në teori, po nejse. Ja, ja. A mua çi çto Allah. E pse po mbron ani? Në mbroj për senet tjera. Cila senet? Që ti thoj ke, ma herët. Cila? Ma herët. Cila për shembull? Nuk e di diçka të thoj ke. Kjo ta unë ty s'ta japi, nuk e di të më të qysh. Ani ke? Po. Me ty me je kërka. Po. Edhe qysh, a të vjen turp një gru 14 vjeçare, vajzë për martesë me folë qështut? Për që ata jam ardhën në me ta kallzu venin ti kush je dhe A, ti ke ardhë vetëm për mu? Për ty e për krejt, për se Për ku për shembull? Për mu. Qysh? Ani mo për ty. Hajde pra, tregoma vendin, tregoma. Mund me lejt me ty, mu përballë me ty dhe me ta kallzu venin ku e ki. A ti të më thonë qenke, Hajt shko te gruja jote se të ka marrë malli, hajt. Normal që më ka marrë Masi të ka kapën. Jo, normal që ama unë e kam, unë e kam, ti se ke. Po ti e pe ku të ka marrë malli se qam gjujte mu fjalë. Të ka marrë malli për jo, atë punën, ha? Ti pe ndron çdo ditë. Për atë punën të ka marrë malli. Çka po ndroj unë? Çka po ndroj? Ku pe di ti sa frajera i ku pas unë? Ku e di ti? Ku e di more ti? Sa dush Unë e bile kum dashuru ta mën, si jam rrenc, as mashtru si ti. Po. Valloj po. Pse të kanë lënë? Qysh, mu më ka lëna? Po tash të lajnë, ose tash ti faj i me t'jetim. Kur të lenë e kush të lenë? Qysh, Qa? Qysh, pse më ka? Ku pe di ti pse më ka lënë mu? Ku di ti, qa di ti për mua? Qa di ti për mu fal? Ki dalë internet, ki kajtë edhe... Qa kum kajtë? Instagram ki kajtë. Ato janë sene personale të mija, qka? Ku e di ti pse kum kajtë, qa kum kajtë? Pse, pse fol para vaktit? Pse fol para vaktit? Po, Pse fol para vaktit? Termi flok. Jo, Termi flok, hajde. Hajde, hajde, afro, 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 afro. U kite kapacitet. Afro, vazhdo. Kapacitetin zero e kite. Vazhdo, vazhdo, pse po ik? Una? Po. Nuk iki unë e pite, jo. Rri këtu, hajde, rri këtu. Kam fjalë tamam të forta. Po. Me ty se s'po di me m'i nxerr fjalët. Po Se kur di me m'i nxerr, Po. unë t'i them bap. Dhe kapacitetin e ki dop. Sa gatova, kapacitet. Dop e ki se këto sana, di qa janë këto sana që po folte. Se s'po ik. Për dëshmëri që ka folin Kejt njerëzit, ti kur gjësi të ka zu këtu, as të bohe. Çka? Heq, Pash zote. Po, Pi pak verë. kur gjë? Pi pak verë se kënaq. Hajde, pi pak se ke nevojë. E lu edhe me Pesë boloneze. vija melodike, të më dhe programi, pentagrami muzikës, në O, si e me ti me më ka Po, zu i mu për ka. muzikë, Po, po, i o, ka. amater. I ke marak ti vija. O, amater. I ke marak me ditë, O, mos i di, si trunin të e di. peshkut. Po, po, hajde këtu, ku je tu? Hajde këtu. Munosh si je inteligent, Hajde, hajde po këtu, nuk hajde. je. Hajde këtu, hajde, hajde. Nuk ki forcë. Hajde, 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 Ki hajde. fuqi. Hajde, hajde. Nuk ki fuqi. Hajde këtu, hajde, hajde. Hajde, S'ki fuqi. hajde këtu, kthem mbrapa. Qite këtë. Hajde këtu, hajde. Je i dështuar. Po, shumë i dështuar. I dështuar Shumë i je. dështuar, në Dhe ki me biznes, në qenë. familje, në Dhe krejt. ki me qenë. Ama ti dush me shku ambasada te me marrë vizën, unë s'kam nevojë. S'kam nevojën e Po, për s'kam viza, e nevojë, du s'kam- Kosovën. E, po, po, shumë i don Kosovën. Kosovën e kum dashën Shumë i edhe don, e shumë i don due. Kosovën. Ku mu ka dash qefi, unë e kum Shumë i don ku mujt me Kosovën. jetue. Shumë i don. Ku A mu shko ka Shqipëri, dash a shko qefi? Shqipërinë se mos O më kalu. shkoj edhe kum shkue edhe qa Ja, më s'mundesh, do te. E ke ndales. E ke ndales se ta kanë zonë altijën, pa leje. Qa po t'intereson Edhe ty pra? plus, Po ti s'ti je amater. Qe amateri, a peshe? Hajde. Hajde, qa? E din krejt atë punë, nuk Se e e rren qite ajo. bukën, E kur e vërtet, pave qa, bukën unë është s'jem kry. mashtru si Se ti. e harxhove Unë bukën? s'rrej. Qëllëm Se e bukë më e harxhove? harxhova. Se harxhove dje, pse? Qëllëm bukë më e harxhova, mos fol më pa lidhje. Se nuk më Mos pyete. fol si sane pa Në programin lidhje. restoran To janë është budallatina mëngjesi, tua, Pas dite ej. dhe mbrëmje. Qysh ja i mirë, qa bone? O, Natën e mirë, ku tu, tu, për qa, qa. vete tua. Po, pa tjetër. Nalu Shko të atje merre kushtrimin dhe shko Unë e bëj qka Po, du, shko, une. shko llom të tje për Unë e qapo bëj pak. çka Edhe du. unë e di që keni. Me kon mu përqafu? Për qapo Hajde pak, kushtrim. Hajde për qapo pak. Hajde kushtrim. Te plas, te plas shaftone. labin. E, Për apo qefin apo she sa tame. bukur ka thonë. Që? Jo ku të djapi, po A ku të kina ku i të sa zemra, kundër? po. A kina i sa kundër? Jo, E po? nuk kam kundër absolut. Si s'munesh me pas sa kundër. Absolut s'kam kundër. E, Për po. kundrazi kam për të mirën Lab, tënde. lab. Kështu që urdhëro. Jetu e tepru. Po, okej. Unë mendoj që jo. Ti e mendon që po. Që sheja e mirë. Hajde ta A, paria. a dina, jo, mos e përmen mamin tam. Ja, unë e përmendi Jo ku se të duhet përmen mamin e kam, tam. e kam lësh këtë zemë. E dushme. Qa me bo? Ah, duke përmendur faria kushtrimin, e tani jam duke dyshuar. Tani jam duke dyshuar Mami jam e ka përmen kushtrimin, se i ka pëlqyt që shknoj. Ja, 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 nuk Mos e i besoj. keq kupto Unë e sanet, besoj no, ndryshe. mos i keq kupto sanet. Edhe mësoni të bëni kuzhinë, ja pra kuzhineri vërtet. Mos i keq Jo kuptoni ajo me flokë të sanet. gjata, tre kime, çdo kime, çdo ku kime. E unë që i kam gjata që me bo? A qa me bo? A, ti i ke të mira? A? Ti i ke të mira. A mos, mos, mos bë krahasi me Ja, koti. nuk e, a, qëre, që tu, që tu i ki, unë se nuk po pas me të ti. A, Ja, vallai, pasha Allah, pasha qa blu. jeti. Shiko, tash krejt mu ka kthy kaseta, se ka thonë ajo për, për kushtrimin. A, O, mos më thuj, a jeni tu gatu me kep na i sana. Po, pas, pas, Se be klad. pas. Bolognese që ka shumë pak. Që do në baj diçka tjetër. Jo, jo. Ku i kilon dje atë, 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 a din ajo që është? Ajo që është për banjo. A din ajo që fshin? Kështu. Ajo që është Nuk për e, banjo. po, Ku është? Në banjo. Në banjo është. Alba! Alba! Alba shejtani! Atë del akoma mbaje. Shejtani. Mbaje, mos të mos të mos të prekësh, mos të prekësh gjërat e tjera. Më kupton e ke. Kam një kështu. Nga si ky, ky Ludo. Ai nuk është për kurgjo, ki po. Vetëm ato të Po të dyja. fol. Kush do? Gjumin. Shejtan se pa pusi. Ushtari. O Labi, merë që kalbën të lutem, Ku është të ajo? dhoma gjumin. Pse? Se di, po shife si më I përgi. mungon dashnia. Shko të, të S'po më kthen njëri përgjigje. Ludodhi. Ludodhi! Albës i ka, i ka ra zemra. Atak. Pse? Nuk merë që kalbën nga dhoma. Tash, Sa mirë, pa super. A? I like.